Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Das von Albanern bewohnte Dorf Bajcina, nach einem Angriff serbischer Truppen. Po dilem hiç. Si kota që është. Rritë. Vrati i kore. Ja, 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 Gjambiri është. Veqë të kështu të tamën, veqë e kom vërtetu se që dite ka po dhe. Po është? Interesant, me 22 antarë me dalë, pe shpije, pa mprek, pa thonë zënë dyjet, e kur jem dalë për jashti, me rëbë jenë qua kretë, me arme, ndërë, me mbra. Po komandanti ju ka thonë post, ata jenë nalue, unë e kumë kalue, më nuk dizot dhe këtër timore këmë po shpinteme, edhe nëjse dje, i kanë zbulue qatë krenat natën. Sa ku fëmë e nuk di. Gjasht e din që jenë cëk, jetë hupën jenë të jetë, a më gjasht jenë në për trejnë atje, trejnë këtë dy shpia. Rëndër me strekëm, së të bunë. Së kemë të smunë. Në, në. Design, grafik, graphics. Çi kjo është e ardhit? Kjo është original. Po më pas ka rishin. Çi kjo është ardhit? Ti pastë po, është një bot. Sot na marr kështu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. O krijuës e gjithësisë, jemi tërtu me zemrat e thyra të pikluara, jo për të kundërshtuar vendimin tëndë, por që të ankohemi të ti për padrejtësit, zullumin dhe terrorin organizuar shtetëror nda këti populli. Sepse gjaku i derë, i djemve dhe bijave tona do të nabëjnë më të fuqishëm,
dhe ma të qëndrueshëm në troje tona shëpullore. Qoft i paharuar kujtimi për ta. Lavdi! Lavdi! Das Drenica-Tal ist die Hochburg der UCK, der Kosovo-Befreiungsarmee. Kanë vendosur fuqitë më dha në konferencen e ambasadorëve në Londër, më shumë se gjymë se e trojev shqiptare të Shqipëris, edhe me tepër se gjymë se poplit të Shqipëris kanë bet jashtë shtetit të atëhershëm shqiptar. Dhe prej atëherë, dëri me sot, poplit shqiptar i Kosovës ka zhvilluar dhe zhvillon një luftë qëllimtare dhe ushtria e sotshme qëllimtare e Kosovës në vërvete përfshin gjithë traditën e luftës qëllimtare të këti populli pra nga vitin 1910 e këndej. Bica,
ein serbisches Dorf im Drenitzer Tal. Ovo su meštani ovog sela koji su se sami organizovali. Vidite da mi apsolutno ovdje nemamo ni vojske, ni policije, nego sami jednostavno branimo svoje selo. Mi smo bili prenuđeni stalnim napadima. Mi smo upravo okruženi albanskim selima, bili prinuđeni da decu povučemo u slobodne prostore. Znači, selo je sada mrtvo, bez omladine, bez dece, bez žena. U ovom selu živi, ovo je potpuno etnički čisto selo, žive samo Srbi. Znači, rekao sam da mi datiramo od pre 500 godina ovdje. I 30 godina ovo potpuno bio etnički čist prostor. Znači, da su sve Srbi bili sa strane, ali svetskom politikom i politikom nasilja od strane Albanaca, naši ljudi su napustili ove prostore i otišli po Srbiji gore i tako žive. Možete da snimete ovo ovdje, vidite. Malo sidite. Na ono brdo gore. Na ono brdo gore gdje vidite, reći, pokažem mu gdje je onaj, ona kućica betonska tamo. Evo, tu je jedno terorističko uporište tamo, s one strane, znači u ono brdo, gore. Kući se dole. Idite vi još skroz. Zlatko, idite u prostor tamo. Ako zatreba, vi okrenite. Vidite ovog puta to, to sve teroristi. Ovdje smo već nekoliko puta odbranili ovaj prostor. Umora sam, ne mogu ni da pričam. Ali ovdje se menjuju naše smene, znači uvijek zauzimamo svoje položaje i odavde diktiramo tempo odbrane sela. Te šume su pune gore. Tu se oni nalaze, rastojanje između njih i nas je oko 200 metara. Evo gore, to je naše selo Borave. Gore, iznad nas su još uvijek kuće naše, naša imanja ovdje. Gore, znači su naša imanja, mi možemo samo polako da vidimo njihovi rovovi su gore po tim brdama. Znači ovo vidi se gore, u onom prostoru su njihovi položaji i oni sada drže jedan deo naše teritorije. Znači naše zemlje drže gore, mi ćemo najvjerojatnije pokušati da tu, da taj, da deo te zemlje odbranimo. Livade nepokošene, detelina je to gore, ne možemo da priđemo, nikako da obradimo, sve se osušilo, stoku ne možemo da teramo gore, ne znamo šta da radimo, vidjet ćemo, čekamo. Od ovih razgovora da se naravno situacija sredi malo, da jednom normalno živimo koji ceo svet, ceo narod što živi normalno, mi nismo protiv nikoga, mi samo branimo naše, možemo da živimo ukoliko oni budu htjeli sa nama. Ukoliko ne budu htjeli sa nama, znači tu nema šta da tražimo. Žive nekoliko vera, žive na Balkanu. Katolici, protestanti, šta ja znam, Srbi, muslimani i sve ostalo. Balkan je poznat po tome što su muslimani nekoliko puta prodirali na ovom prostoru. Znate, Turska je vodila 500 godina držala Srbiju pod ropstvom. 500 godina držala Srbiju pod ropstvom. E zato je Balkan žarište, on je geografski i položaj mu je takav da se uvijek ratovi vode na njemu. Interes sila je upravo da podeli Balkan na dva dela, dva bloka. On je i podelio sad između NATO i ovog drugog. Bilo kakvi ratovi da se odvijaju, mi smo uvijek na vetrometini. Istorijska bitka, Kosovska bitka je upravo bitka koja je najznačajnija u srpskom narodu. Evo zašto. Bitka na Kosovu je bitka po tome gdje je odvajala dva prostora. Islam sa jedne strane, znači islam sa jedne strane i hrišćanstvo sa druge strane.
Kosovska bitka nije značajna samo za Srbiju. Ona je značajna i za Engleze, i za Francuze, i za Nemačku. Znači, islam je bio taj koji je hteo da potisne celo hrišćanstvo. Ovo je sveta srpska zemlja ovde. Ko bi pustio? Mi svi da izginemo iz ovog sela, mi neće da pustimo. Dok jednog ima da puca. Mi neće da pustimo ovo selo lako. Kad budemo izginuli svi, onda ćemo pustiti na gledeće dana. Mi smo se zavetovali Bogu da ostanemo ovde u manastiru, možda i do smrti, možda i dok ne poginemo i tako. ...1989 hebt die serbische Regierung die Autonomie der Provinz Kosovo auf. Die albanische Bevölkerung verliert Arbeitsplätze und politische Rechte. Die Polizei ist ausschließlich in serbischer Hand. Der Kommandeur einer UCK-Einheit, genannt der Leopard. Misija speciale, komando e UÇK-s me emrin Tigrat e Zi, jemi specializum për një luft guerile me aksione blitz. Në anën e majt gjinden snajperistat, e qënë Shqiponjës është vëzhgus, ju afrohet sërve shumë ofër. Snajperist dytë e ka pseudonimin Rosh, se menon që është i ombel. Ja, pra. Këta janë këta snajperista. Kemi armatimin anti-tank, edhe më shumë të e donë që të armatim. Këta tjerë që unë, jo të shifni, me kalasha. Morali ty në luftëra kështë që nivelin e nalë që së besoj se do të kishte ushtar tjetër i tjera visev moral, su kurse kanë Tigrat e Zi. Para se të flinte djali vllaut i mniti, gjithmonë kishte dëshirë t'ia këndeja këngën tira rira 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 rira. Në atë moment çdo gjë u mbulua me zhurmën e bombardimeve. Dola nga shtëpia, askush nuk i dinte arsyen e granatimeve. Bombardime vinte nga të gjitha anët. Më vonë, pas 2 javë ditësh, jemi takuar me familjen time sepse gjithkush iku në drejtimin e vet. Ishim të parë matosur. Shtëpinë ma dëgjën, atë që këshim bërë prindrit e mi për 40 jetë në rallë, e dëgjën me një fije shkrejtë. Unë e kur jam i gatshëm për aksion, jam gjëndje se kur të flëtoraj, mos të prekin në ajerë, në vështë të më në për ajerë. Jam shumë godzim shumë. Jam aqë sa strem në api kërkujtë një skurgjo, se jam betu për këtë. Tregovama për para është vendi jem, s'kem ku shkoj për atas, tregovama as pak.
komuni mës njëti me vëzhgu. I përcjellni tankët, autoblindët, forcët të tyne, sa forcë po bi, ka po qarkullon. Dohni në dy grupe. A të përnë? To se desilo tog jutra, je javljeno da su srpske porodice koje u manjini žive, desetak porodica u tom selu, kraj Peći, na domak Peći, 2-3 kilometra, javili su da su opkoljeni. Sticajem okolnosti, deo se nalazi u jednom blindiranom vozilu koje je popustilo pod jednom granatom ručnog bacača. Tako da su u tom vozilu poginula dva policajca i pet teško ranjenih. Oni sada pokušavaju celu ovu teritoriju da očiste od srpskog naroda. Nas nazivaju okupatorima kao da mi okupiramo ove teritorije na kojim mi živimo, što znači da nije istina. Mi smo tu, mi postojimo, što znači da mi ne dolazimo negde sa strane i vršimo okupaciju ovog prostora. Mi smo tu. Truju nam stoku, truju nam svinje. Od uvek je bila jedna ogromna mržnja prema nama. Da ne mogu zaštitim sestru da ode na posao i da se vrati bezbednosno. Ne može da ode da kupi namirnice. Ne može da ode do iza kuće. Bilo ga. Čekaju ga, znači, hici, čekaju ga, čekaju ih strah, strepnja, nesigurnost, neizvesnost, jad i tuga. Albanische Rebellen nähern sich einem Kohlebergwerk im Drenizatal. Serbische Dorfbewohner sind auf der Flucht. Prvo Leskovčiće, drugo je Sibovac, nema kilometar od to sela, moje selo. Verujte da nije moglo se više živeti, jesu u to selo. Prvo Kindafon, moj sin. Drugo, izvršim tetat na troje mladića u to selo Leskovčiće, kad su izašli iz našeg sela.
treće, dva milicionara ubijeni i jedan teško povređen. Ubili su iz autobusa u to selo Leskovčiće, baš naše komšiju, uzeli ga u autobus, ubili su ga i bacili su ga kod Srbice negdje pored puta. Sve smo u selo tu ostavili i sada smo kao izbjeglice u Kosovo B, gdje nam opština odredila dva odjeljenja kao barake. Toliki kapital imam u selo, toliko sam angažom bio za to selo i put sam napravio sam. Albanci to je. Prolazio 10 sela tim putem gdje sam ja nasipao. Autobuse sam i registrovao. Pomagao sam i za pasoše da idu za inostranstvo. Pomagao sam za lične karte. Pomagao sam da registruju decu. Svima tim Albancima sam izašao u susret i dan danas izlazim u susret svakome kogod dođe. Ali ovo nisam zaslužio da mog sina kidnapuje za posle dva mjeseca da nemam nikakvi odgovor o njemu. Kidnapovali ga ova oslobodilačka vojska Kosova. Moj sin iz Balačevca preko Grabovca, selo Ade, trebao da dođe ovdje, kao što smo rekli, u Jajnu vodu. Da prihvati neke vulkanizere, da ih vrati u pola deset, je krenuo iz Balačevca i više se nije vratio. Moj sin je ostavio četvoro dece. Ženu, majku, oca, brata. Jer moj sin četiri operacije ima. I boležljiv je, i muke teške ima cel život. I sad kao najbolji radnik, da se kidnapuje i da se odvede u nepoznati pravac i da nema nikakva prava on, i sad je došlo vrijeme da nema ni njegov otac nikakva prava, ni brat, ni majka. Svi smo sada po ulicama, evo što sam doživio u mom životu. I Albanac, i Turčin, i Musliman, i Rom, i Srbin, svima da živimo na istom mjesto gdje smo i sada. Ja sam to bez rekao, obzira nek se vara kogo doće. Ja Kosovo se ne da, ja i neće to, se da da to zna ja cela javnost. To Kosovo je svačije, ne. Svako ima pravo da živi na tom Kosovu. Jasne. Ne može ni Srbi da ima svu vlast, a da oni budu sluge. Svi smo povezani. Je, isto imanje evo imam. Među njima, to su 10 sela, ja sam sa ogruženje i živjet ću i dalje tu. To ako je, Bog da, to je i ovo sunce, i ovo nebo, živjet ćemo svi zajedno. To je drugo, zajednički da. Da neko ima sva prava, da neko nema nikakva prava, ja to ne prihvaćam. Ja sam rekao, ima svi zaposleni, bez obzira ako je Albanac, jer ne može Albanac 36 godine, 37 da radio nigde, i da se itera. Ja sam rekao, kad imat ćemo mi muke sa tim Albancima što ste oterali ljude. Treba da se vidi razlog, ako nije radio tog dana, po kojem članu se taj Albanac kažnjavo, zašto on ima pravo 38 godine staža, još dve godine ima penziju i ima 20 člana kući da država. Kad ona je iz Beograda, što je bogataš, biznismen, ne brine za Kosovo, zašto ja mogu? Preči su mi životi brata, roditelja, dece, nego 100% Srbije. Mi smo ovdje izdati, mi smo ovdje žrtve. Serbische Truppen und serbische Polizei starten einen neuen Angriff auf das Drenica-Tal. Ein Beobachtungsposten der UÇK. Para stazioni da hodi scacciatore. Non è mai. Brom çay ve sukses edici ayak sen po. Po, brom komşinin de vet, aç yaş gibi şun sesken hüteri.
Mlen aty. Shka mjetë, të një asë mjetë shka pa dëmtumë është, pa? Po ka pos një, si transporter ka qenë. I blindumë? Shka, po i blindumë ka qenë. I kam tumë, pe i kanë gjujtë atë jemë me zola e me... Mërtaj. To me mërtaj, ato me të Die Kämpfer der UCK-Befreiungsarmee ziehen sich im Tal zurück und formieren sich neu. Ka granatima? Granatima. Këtë zotë që civili, kështu kanë përgjuj? Po, kanë rësu kajtë një. Edhe këta për njërësit këtu përfune, në sabak kur përqyëm, si me ka të rashi, për bëhet a petë veni. Krejtë së njëra t'i kje mujë përfune. Po me gjitha do të me kom të fortë, me qënërua dhe pas dhe. Do të me qënërua. Ashtë ti t'i këtë më të gjitha? Në ka dekë, në unë ndindje, jo i ka në dyërsh. E ku o dekë? Në Likartë. Po, a? A i nikon atë ku në mare, a i nikon shpia të Tri omë si nga dollë për shpia vdekë. A këni mujtë me pasu të minë një shpishë kalinësë? Vëllohë, jërë ka pak që shtë veç krejtë jo që krytë që shu ka bon, që? Pa pas trukër. Që shtë ka mos të nejtë. Marumë. Asë për kemë që më hamërë. Për shime shkak kërë. Për shpë kemë asë natë mletë asë kja, vëllohë. Për që në orë të veç një ditë pak për të mi kanë pru dhe Në besëvarë komandonë të ka pasë në në zonë, këtu së po në zonë dikon mas dite vjenë. Besoj që ka me bashkë mas më një ndimuën, në në mu që me thirë, në ndërë dhe që i marë me që në thamës. Ja, la, kjo veqë e së di. Në malë, në malë, në kërë, në mëzë, në. Shtë i kuna është e? Edhe kjo e ti, ma. Dhe, dhe, dhe. Dhe, Pa kur qonë, veç u kanë hinë natje, për kanë vra një milit zvetin, kshaj një katuni. Vrahen, shtyhet, e këta kanë mundësin, e kanë fuqin, e përëndimi, po shëh, po qka di unë qka bonë, qka bëdënaj. Po di që këtë pare ohëm, na të një marë me mikë që i lisat. Që, që i drungë të gjë? Që e da tjë naltë? Ata ku që keja e në krejtë?
O, edhe i ditë, sa t'janë zomë që ka gëjken. Që janë anë në bërë. Po dalim s'ke më rajë. Po, vëllaj, së shkë dyjoja. Vërahan, ka në shpijat, isha Allah, rafsh me tjo, ki bëtë të në marë. Unë e marë. Ku më rënë në këllip. A petër nëjë në këllip. Ma zërë kënë për e në hojë të bukë. Pa mes të këke ushtria shrimtare, me bim, pej popli, me dialog, edhe sonë të 100 vjetë kësh rajtë. Milošoviću, po, dialog. Dialog thikën fëtë. Kështë dialogu me ty, ty altin mu në razikështë. Rest për dy! Ka di, tu! Ja, taz! Prestau! Ju kisha lut t'i kushtoni kujdes maskimit. Maskimit, une goti kunjani për ju e se posh, posh që të njonin malqeke, si ka kushtu kujdes maskimit. Në më thonë, falgjethja, falgjishka, mere qita aty se në malj, edhe me pas falgjethin veti, shumë më pak dihtohesh. Situata gjithnjë nuk do tjetë, qështu mos me pas në akokon këtu, do tjetë armik i vërtet, besoj si dhe edhe ju do t'ju përshtoteni situatës, edhe nuk do t'lejoni që të bohen gjitha këto krizme dhe të bohen gjitha këto sene, gjitha këto gabime që i bëmë sa. Doku, para, hetë! Strehimin shpejti dhe me siguruan. E të të vëllë, po, dhe të me qenë. Na pej servis nuk e më ti di shkatë mija, vesh që të gazetë, që të kjeni. E dhe të vëllë bërë. Dikë të një mija vëshë në. Që të në shkuat që fanat më gjithë. Ja, që po dhe më bënë? Me dek. Ja, ja. Dhe më bënë sport se nuk kem ti të rrugë. Me dek më rrugë. Më më rrugë shme. Që jetë shka u këtu. Nuk jetë shka u këtu se këtu është. Kërë me metë se ta se kanë qenë që 1.000 vjetë, që 2.000 vite. Pra, zonë, shka. Shka ose unë po flasa dhe në qështu, veç, usoma të në gjeme veç qka qëtimi se Serbia këtu shko vend. Se nuk osë të tyne? Se së shtu këtë tyne, qështu. Po, kur ka liftu që e vra zëndejta, që në konë gjinë njësë kur në dujtë në ora, që ashtu shtiti në konë në përdivallë kusharë. Që ta s'ke mujtme, s'ke mujtme dhe vajre. E, mirësht, mirësht. Pasha, zëtën, duhet. Mirësht. Se na e dim që nuk ke mundësi me lëftu me dërgjavë se s'ke. Nuk ke armatim. Ushtria,
një kompozita të urna janë edhe ma ofër tyre. Drei Tage später. Das Drenica-Tal ist fest in Händen der serbischen Polizei. Der Serbe Milorad Spasic kehrt in sein Dorf zurück. Sein entführter Sohn ist noch immer vermisst. Više na jedin. Tamo pored puta. Rovovi ima. Tu je baza njihova. Štab. Taj, Stić Arif, moj komšija. Njegov deda, Bajram Stića, Hadži je sad. Njegov unukovo se stvorio. I kindapovo radnike ko elektroprivede i mog sina. I on je radnik isto. 10 radnika kindapovo. I Oto Balačevac mjesec dana okupirao, evo što napravio, svoje suradnike ostavio bez posla da ne može ljudi da dođu na posao. Po 2 mjeseca, 3 napustili posao, to njihov je rođak napravio. Evo sad teškoće dao i mene, i sina mi kindapovo, i štetu mi napravio u sve 3 kuće, napravio mi lom. Što gore ne može da bude. To gore ne može. A vekovima živjeli smo tu, 13 vekova mi živimo ovdje u ovo imanje. Evo, moje je tu, sa šiptarem ja se graničim, nikad štetu od mene nema i ništa, samo dobrotu. Pogledajte, pogledajte garderoba. Evo, evo garderoba, moja srpska garderoba koju sam crči i radio da se skućim. Evo što su mi komšije napravili, šiptari, što su mi mene to uradili. Šiptari koji sram treba da nosu svoju veru i da kažu da je šiptar. Šiptar ovo ne dozvoljava svoj karakter da radi to. Ne mu dozvoljava, ali šta je urađeno to, pod kakvom depresijom, to samo može ludilo da bude. Inače, moj... Pogledajte, niste vidjeli ovo vamo, šta ima? Pogledajte. Evo ti. Evo, cepali su zastavu. Cepali su zastavu. Jugoslavensku zastavu. Koju ću za nju da poginem... I umreću jer znam da živim u moju zemlju, u moju državu. Nisam okupator ničije zemlje. Tu mi je paradeda, deda i svi naši 13 vekova mi živimo ovdje. Ikona, slavim, slavo se te vraći. Koji ne kajem se što stajim. Slavit ću dok god je pleme živo srpsko. Pogledajte, na Kosovo živim i na Kosovo stajem. Josip, Jože naš. Evo, Tito, dok je bio Tito, držao, kome sve što obećao, to se nadali oni. Dok je bio Tita živ, oni su bili mirni, kao miš u vreću. Umro Tita, podigli rep, podigli uši. Dok je Tita bio živ, kao jež u vreći, kako se kaže, ne miš u vreći, no jež u vreći. E čim je umro Tita, oni su podigli. Wenige Kilometer außerhalb des albanischen Dorfes Aslan.
tora, këtë imë tonë, vjezi. Graka po, mi, vjetë, këtë jemë pushka që këtë. Te Allah e me imë, mërkali. E, me imo, përshka visi. Bre. Që kë, prind, i 5.000 dhe ka qenë. Dhe 5.000 që të ka qenë, fëmijët e tia nuk dhim ku janë, asë nonën së dhim kua. Pa orë, pa kurgjë, që. Pe gjokën ku kanë vrahtë. Që kanë prejtë. Po, penja. Ashtë... Qështë pa termi se arrovan? Ka odrë. Ka da zojmi. 66 vjeqare. Ka da zojmi nga Ushljani. Këtu përmi se 70 familje që kanë qenë vendosën. 70 familje. Kësë është në fëmi i grap letë. Fjeti. Që kanë qenë strehume, shtë, si strehume. E ka zonë gjallë, kanë zonë. Vetëm këmë digju krizma. Bërtima, rafale, këtu me thonë janë një orë gjysë dyua. Unë vetë jam arsimtar. Më ka dashtë me marë armën e me mbrojt. Familjen mas pari, familjen me mbrojt. Familjen e fëmit. Kujni konë, dhe të në dhe. Qësore, asu me partijet, atyre me dalë nga gajtë. Nga lice, pe nga lice e nga fëtyja, dhe nga i qatë kurinarë bële qatë e nga kona. Vesh nga kanë pra. Alimi, ide ku më qëtë Alimi. Edhe nona Alimit. Ka dhe tjirë të dvëramet, plagosën dion, të naon ka, këta e finë fje ka, pletë ka, sërëzër. A guzhej me këshyër? Guzhej që ku ki, hallëresh, a mërësh me qëndru? Po duhet s'ki qare. Ha, ne haqë që ka dollisht të përpjit, që ka të duhet, që ku ki e 200 metrë, jetë. Ha? Që është tash për qilëm në vore, e ta në vim këta ka dollë, vim i morëm gjenazët, edhe i qojmë, kësot e ke ndërmejnë këtë një vore, 18 kufoma dhe shtashin, 18 janë, 18 janë. Vecë që e kemi po me syjën e për shpia, e që të ljuvin, edhe përsht. A, ende nuk e kemi kontrolu morët, hënes e kemi kontrolu morët, ka hënes. E ndorë, dhe e prefej më odhës dhe në vratër, të shpija plesit. Ma shumë të masakra, ka në bëndë të rritë. Unë në ato shlonit i të bujmë këtë një venë. Gjalli i gjulazim kësi që ta ju vratë. I dytë, ja. I dytë ju vratë. Se bukë ka burë. Se bukë, se jërë të dutë. Mure mërë bukë, se ka bukë. Se bukë, se vetë të konesë. Na, na, ka në hongë bukë, se bukë, se bukë, se bukë. Gjalli më të rëzbukë. Bukë, se vetë, se që bukë. Në shkazë shpo mujë me tërë, sa si beli më më shmenja të tëmër. Tëmër, bre, tëmër. Kështë mashtrejke, shëj armët! Dëzdoj armët! Tani të vej uqë kë, kështë atëm vej uqë kë, o, arif të go, Brahim,
Se dhe kërë rrrrrr. Në askishëm atë, kënë të poshëm edhe rojshëm. Ose ata për pora, ose na për ta. Si po, jesë se kemi vrasë një tu. Ja, ja. Se kemi njohët, kemi njohët. Gjusini, gjusini. E, ramati po shpirë. Në nuk përdi ka në të halua që këtë. Përse? Ska ditë në ashtë. Nuk përdi ka vodi, ska me këshirë, përste të më ska vodi, shka. Nuk ditë në kuj ka në rohë, ishtë që ka në kuj ka në rohë. Në kryu, dikuni ka në rohë, qak. Në kryu, dikua, në kryu, dikua, shri. Që e urë, shtë e të lojë, së. Në jeti ka posë? 65 ditë dikuni ka posë. Po, po qysh, po, i ka po. Koni urt me lasje kon. Po, me lasje kon. Ti ve. Po, po, se deka. Kto do të më marr më një herë arif me shtin 10 këto. Po, po. Me tanas tri dyt. Sa do të mos shtin ato tre. Po, je ju s'ka shumë modë. Je ju vetë vetë na, vetë vetë vërvon, vetë vërvon. Vetë vërvon. Vetë vërvon. Boba i ka dek, e i ka tre uta. Boba i ka... Ja kanë vro. Ja kanë vro, Boba. Ja kanë vro, Boba. Së mërzit, pa në bëni furt, burë, pa në bre. Pa në bredjali furt, pa në burë. Ej, hajt. Së ja kojnë onë. Së kojnë onë, dësen. Shua edhe me neve dërëstoj, këtëm bashkë. Haka. Ja, bashkë. Ashtë të shkëm, pua, ashtë të... Ashtë gudëve shkëm, me një shkëm. Ashtë zëvëtën së shumë, me. Në shkëm, me le të ngrasëm. Qëllë, ja të maj. Prit, te dera shtëpis ka ka rënë shtazë kanë. O Bajram. O, zbomre me shkufa. Bajram. Po zotën u mgan, hej. Bajram. O Bajram. Pret bre tash, pret bre mos. A diska, hej. Bajram. Po preti na hej, mos shkon shtëpi pa shku te te ragipi ato. Hej, veç po dalin ku dor pikallzoj le del ragipi. Le, le. Le, çfarë po tash? Ai ke luftosh. Jo, tash. Letë dim. Tash një votat. O, letë dim, po kur të shesh, ti ka bërë fyra ti në kat. E bëra më kohë. Re flamurit e përbashkuar me një dëshirë, një qëllim, të gjithë atje duk ju betuar, ta lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që është i lindur thratëtar, kush është purë nuk frigohet, povdes, povdes si një dëshmor, për Shqipëria do të roje,
për të, për të luftoj me ne. Kem pas pun që 84 vjet kem pas luft me to, se njeri ase dikusho nona, as kusho mëtra, as kusho buka, as kusho smia, as kusho gjoja. E ajo ma gjo se gjoja që, ka, që bën popull, që na jetën e knadhon, shnetën e knadhon, më ndërtu e komunizmin, më ndërtu Jugoslavin, Jugoslavia sëtë përna mytë, dhe se jem popull shqiptar i pa krapë. Lavdi u qoftë. Lavdi! Na veç e krym këtë ceremoninë e varrimit, i lutëm jeni të lirë edhe pe i shpia shmëndoni, ushtarët i din dhe tyrat e veta, e nëse këta plesh dëshirojnë na i do, kështu? Tjesë, të më një gjokë shumë e thamë, kështu edhe qytetarëve. Nëse kini informata, ose nëse mundeni, e kështu?